Mirë se gjenë të dashur miq të emisionit Familja Ime, po takohemi bashkë këtë vikend pas një pushimi të gjatë veror. Unë shpresoj që keni pasur pushime të mira dhe që i keni shiruar bashkë me familjen tuaj. Rikthimi në shkolla, rikthimi në punë, jo gjithmonë është shumë i lehtë, por duhet të adaptohemi sidomos në javën e fundit të pushimit dhe të praktikojmë orare të ngjashme me ato që kemi në shkolla dhe në punë në mënyrë që të na vijë sa më lehtë. Familja Ime rikthehet këtë vikend me emisionin e parë për të qenë bashkë me ju edhe këtë sezon me tema të shumta, me mysafirë të shumtë e këshilla, të cilat do t'i mësojmë çdo të shtunë dhe të diel në terminet tona të rregulla, të shtuneve në ora 10:50 dhe të dieleve në ora 10, gjithmonë duke u ritransmetuar të haneve dhe të marteve. Sot emisionin e parë të këtij sezoni e nisim me një temë që ka të bëjë pikërisht me pushimet, rikthimin pas pushimeve në shkolla dhe vështirësitë e fëmijëve që kanë dhe që ju paraqiten në mësimdhënie pas një pushimi të gjatë. Për të biseduar për këtë temë, sot të ftuar në studio kam Valdrina Nekoviqi, mësuese në shkollën Qamil Batali, Shkurte Mehanolli, arsimtare në shkollën Qamil Batali dhe koordinatore e cilësisë, si dhe Trëndelina Krasniqi, psikologe në shkollën Ismail Qemali. Padyshim nuk mungojnë edhe materiale që përgatis Agnesa Demaj. Por fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregullt të këshillave. Ju e dini që çdo 3 muaj kjo rubrikë ndryshon duke na ardhur nga persona ekspertë të fushave të ndryshëm dhe institucione të ndryshme që na këshillojnë për gjëra të përditshme, por që janë shumë të nevojshme. Këtë herë rubrikën e këshillave kemi këta 3 muaj me ginekologun Dardan Baftiu, i cili na jep këshilla rreth mirëmbajtjes dhe zhvillimit të shtatzanisë që nga planifikimi e deri tek lindja e bebes. Sot fillojmë me këshillën e parë. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, përshëndetje miq, unë jam doktor Dardan Baftiu, obstetër ginekolog. Sot fillojmë ciklin e këshillave rreth shtatzanisë, i cili do transmetohet në kuadër të emisionit Familja Ime në Klan Kosova. Duke qenë se është emisioni i parë, atëherë unë po filloj me planifikimin e shtatzanisë. Çka duhet bëjë një femër kur vendos që të mbetet shtatzan? Secila femër e cila dëshiron të ngelet shtatzan, fillimisht duhet të bëjë një plan rreth shtatzanisë, duhet të di për gjendjen e saj shëndetësore, prandaj duhet të takojë mjekun e saj. Plani rreth shtatzanisë konsiston në atë se shumica e femrave sot të cilat për një periudhë kohore ruhen nga shtatzania, atëherë secila femër duhet të ndërpresë ato tableta të cilat i ka marrë për të ruajtur nga shtatzania, ato të cilat përdorin tableta kundër shtatzanisë, duhet të heqë spiralen nëse është e nevojshme, nëse ka vendosur më herët, apo të di gjendjen e saj shëndetësore në përgjithësi. Takimi i parë i saj me mjekun konsiston në atë që të di shëndetin prekoncepsional, të di gjendjen e saj, historinë e saj familjare rreth sëmundjeve të ndryshme që mund të ketë ajo paciente e cila asnjëherë nuk ka ngel shtazan më përpara, të ndryshoj stilin e jetesës, mjeku secili mjek do të pyesë ju rreth gjendjes rreth stilit juaj jetesës. Konsumimi i cigareve, alkoholit apo drogave të rrugëve do të jetë një pengesë shumë e madhe për ju që të ngeleni shtazan. Prandaj mjeku juaj do t'ju këshilloj që këto t'i ndërpritni. Mjekimet që mund të merrni gjithashtu janë shumë të dëmshme në disa raste dhe mund të pengojnë arritjen e shtatzanisë. Edhe këto duhet t'i diskutoni në detaje me mjekun tuaj. Historinë familjare, siç e theka edhe më herët, sepse ka familje të cilat trashëgojnë gjene që pengojnë arritjen e shtatzanisë, zhvillimin e një shtatzanie normale apo edhe sindromat e ndryshme të cilat mund të transmetohen brenda një gjeni caktuar. Mjeku juaj gjithashtu do të përshkruaj për ju acidin folik, i cili është mjaft i nevojshëm për zhvillimin e trurit dhe të shtyllës kurrizore, palcës kurrizore të fetusit apo bebës të cilën e mbani ju në bak. Është pa me studimet e fundit që acidi folik duhet të jetë në nivele maksimale 1 muaj para koncepcionit apo para arritjes së shtatzanisë. Për këtë arsye dhe mjeku do të ordinojë këtë medikament që nuk është medikament, është një vitaminë e grupit B, do të ordinoj para se ju të planifikoni shtatzanin 1 ose 2 muaj përpara që të arrijen ato nivelet maksimale të kësaj vitamine dhe të kemi një shtatzani të shëndetshme.
E thash edhe më lart, të ndalohet konsumimi i alkoolit, duhanit, të kihet një lifestyle më i shëndetshëm, të mbahet një lifestyle më i shëndetshëm, të monitorohet pesha trupore e pacientes, e juaja në këtë rast, nëse jeni mbi peshë, të arrini një peshë ideale me humbjen e peshës para se të arrini të shtatzania, sepse mbi pesha, po ashtu edhe nën pesha dhe ushtrimet fizike të rënda, pengojnë arritjen e shtatzanisë, po gjithashtu edhe mbi pesha dhe nën pesha janë faktor madhor për sëmundje të nënës gjatë shtatzanisë. Për këtë arsye, një lifestyle i shëndetshëm apo një stil jetese i shëndetshëm do të jetë i preferuar për fillimin e shtatzanisë. Dhe krejt për fund, pacientja duhet të arrijë një shëndet mendor të kënaqshëm për të mbajtur një shtatzani, për të pasur një lindje normale në fund dhe për të mbajtur një bebe të shëndosh pas lindjes. Pra, këto ishin këshillat fillestare për planifikimin e shtatzanisë. Shihemi në emisionin e dytë. Jemi këtu në studio pas rubrikës së këshillave, e cilat do të na ndjekë 3 muajt e ardhshëm nga ginekologu Dardan Baftiu me këshilla të nevojshme në mirëmbajtjen e një shtatzanie prej planifikimit e deri në lindjen e foshnjës. Por siç e paralajmërova në fillim të emisionit, nuk do të flasim sot për shtatzanit, por do të flasim për rikthimin e fëmijëve në shkolla pas një pushimi të gjatë, vështirësitë që paraqiten në mësimdhënie edhe në adaptimin për një fillim tjetër të ri të mësimit. Mirë se erdhët në studio, faleminderit shumë për kohën tuaj. Po du me fillu prej ciklit tolt, aty ku fëmijët dhe vështirësit i kanë qysh në adaptim fillimisht, e pastaj edhe pas pushimeve, me siguri i shfaqin edhe më shumë këto vështirësit e tyre. Ju jeni tash momentalisht me klasën e dytë, apo? Klasën e dytë, po. Sa kanë paraqit shenja të vështirësive dhe të ngadalësive në mësimdhënie, po e them kushtimisht kështu, sepse po kthehen prej fillimit, si në klasën e parë? Po, rikthimi në shkollë është pak i vështirë për fëmijët, por edhe për të rriturit, është kogja stresuese, kështu që ne duhet t'i përkrahim nxënësit tanë, si prindrit, ashtu edhe mësimdhënësit, ndërsa të rriturit ndoshta më lehtë e menaxhojnë stresin e tyre, por për fëmijët duhet të kemi më shumë kujdes. Po, për fëmijët, sidomos të këta të cikle i ulët që janë, sepse për më të lartë mundet më na tregu edhe mësuesja arsimtarja e cila me siguri tash jeni në klasën e 6, apo? Po, me klasat e 6, 7, 8 dhe 9. Ata me siguri kanë disa mekanizma që i përdorin ndoshta me përgatit veten më shumë. Po, me ciklin e mesëm të ulët është pak më e lehtë, po flas në cilësinë e koordinatorës dhe gjithashtu në cilësinë e mësimdhënëses. Pak mundet me pas pak më vështirësi për klasat e 6, ndërka që për 7, 8 dhe të 9 ata me zipresin të kthehen, të rikthehen në procesin mësimor, ritakimi me shokët, ritakimi me mësimdhënësit, nuk e kanë shumë të vështirë. Përkrahja jonë është e vazhdueshme, sidomos nga kujdestarët e klasave. Përgjithësi është e pranueshme për ata. Qëllimisht e nisa me moshat, sepse psikologja mundet me na tregu se nuk është ndoshta vetëm te mosha dhe ne si të rritur kur pushojmë në punë ditën e parë kemi më vështirë lërëm ata kur janë në këtë fazën e krijimit imagjinatës, zhvillimit të tyre etj. Gjithsesi ajo që mësuesja e tha më herët vlen, domethënë varësisht të rriturit më lehtë mrin me menaxhu stresin edhe situatat e reja në krahasim me fëmijët që janë më të vegjël që ju e përmend për ciklin e ulët për klasat e para, të dyta, edhe deri në të 5-tat. Po patjetër që vështirësi edhe përjetime dhe shkëputjen e përjetojmë edhe ne të rriturit. Ne jemi lloji temperamentit kolerik ose melankolik që prej kur lindim deri edhe kur jemi të rritën, kështu që të gjithë i përjetojnë shkëputjet edhe rifillimin e punës pas pushimeve. Normal në rastet kur punon e gjithë familja të dy prind, është më e lehtë për fëmijët sepse ata gjatë pushimit flasin për punën, për kur kemi mu kthy, si kemi me rifillu. Në familjet që ka pushime prind që s'punojnë, është pak më vështirë për ata fëmijët se kur ne dalim e i lojmë të tjerë në shtëpi, mendojmë që ata
kanë më knaq ma shumë se na që po shkojmë diku, ose fëmijët e klasës parë që e kanë atë idenë ose atë mendimin që unë po shkoj po çka ka me ndodhë me ata që po rrinë në shtëpi, ose ata që përjetojnë angst kur vinë për herë të parë, po flas për klasat e para dhe parafillort, që mendojnë që tash mami po mblen mua, ose veç mami e lënë në shkollë, ka me ndodhë diçka, do me thonë, më varsisht mosha ndikon patjetër, po unë mendoj që më e rëndësishme është lloji, tipi personi çfarë është në këtë rast fëmia, masi veç po flasim për shkollën edhe për fëmijët. Në pushimet, kur shkëputemi, zakonisht e dim edhe prej neve gjeneratave tona që kemi pas obligimet të cilat mësusja ose arsimtarët na kanë kërkuar të përfundojmë. A preferohet që këto qoftë një lektyrë, qoftë diçka për të shkruar, t'i jepni më shumë, apo mundoni me ngërku më pak që me shiju pushimin e me u rikthy pastaj? Unë për vete si mësuese mendoj që fëmijët nuk duhet të ngarkohen shumë, më mirë të shijojnë pushimin, por para se të fillojnë shkollën, me thënë mirë është që prindërit të para përgatisin fëmijët, sidomos me oraret, ose me detyra, të lehta, lidhe me ato çfarë kanë mësuar vitin që para prak, po, në mënyrë që kur të fillon shkolla, ta kenë më të lehtë edhe të jenë pak më të përgatitur se çka i pret. Po, kjo me siguri ndryshon edhe kjo qasja prej klasës parë, dytën deri në të katërtën. Po, ata tashmë janë, në fakt është situatë e re edhe për klasën e dytë në krahasje me klasën e parë, sepse është për disa është ambient i ri, ndoshta e ka ndruar shkollën, për disa të tjerë janë tash një vit më të mëdhenj, edhe janë detyra të reja, cilat i përcaktohen, por ne mundohemi që sidomos muajin shtator të mos i angazhojmë shumë, sidomos me detyrat shtëpisë shumë pak, dhe të bëjmë aktivitete sa ma shumë kreative në mënyrë që fëmijët ta përjetojnë më lehtë atë rikthimin edhe adaptohen më lehtë me detyrat e reja që do t'i kenë vjen. Kjo ndoshta ta lehtëson sepse e menaxhon i vetëm te dhe e menaxhon ashtu siç ti e planifikon. Shumë ndryshe funksionon me siguri tek prej klasës 6 e tutje, sepse jeni disa arsimtarë me të cilët duhet të koordinoheni bashkë që t'i angazhoni në një rrymë të njëjtë të gjithë ata fëmijë për pushim. Po, sa i përket ciklit mesëm të ulët, ne i angazhojmë me ndonjë libër, ndoshta ata pastaj zgjedhin edhe me vetë dëshirë se çka dëshirojnë të lexojnë. Mirë po, nuk mundim me thonë që ka me pas krejt që ka plotësisht shkëputje nga procesi mësimor. Në shkollën tonë gjatë pushimeve verore ka qenë një projekt me një organizatë, cilët kanë sjellë një ekzemplar prej 80 librash, 40 libra kanë qenë për nxënësit të cilët kanë marrë pjesë dhe 40 libra është pasuru biblioteka e shkollës. Nxënësit përmes këtij projekti kanë pas mundësi të ndjekin më saktësisht një aktivitet apo kurs cilin e ka ofru British Academy pa pagesë. Aty kanë qenë rreth 30 nxënës, në gjuhët e huaja kanë pas mundësinë me zgjedhë gjuhë gjermane apo gjuhë angleze. Fëmijët e kanë viju për 30 ditë. Kanë qenë të ftuar tërë fëmijët e shkollës, ndërkaq 30 nxënës kanë qenë pjesëmarrës. Kjo ka qenë diçka e re për këtë vit, secili ka fituar nga një libër siç e përmenda dhe shkolla është pasuruar me 40 ekzemplar të rinj, e cila nuk ka qenë një shputje tërësishme prej procesit mësimor. Se gjithmonë shkolla sfida tjera nuk mendoj që ka për klasën e 7, 8 dhe të 9, për klasat e 6 adaptimi pak a shumë derisa të adaptohen me mësimdhënësit, por nga drejtoria e shkollës ka qenë në muajin qershor. E dim që klasat e 9 përfundojnë 2 javë më herët se sa klasat e tjera. Edhe ne mësimdhënësit kemi mbajt vazhdimisht mësim me klasat e 5 edhe me mësuesit e tyre. Ato kanë qenë vazhdimisht në procesin mësimor, në ato orë mësimore të cilat klasat e 9 janë të lira. Janë njoftuar me neve, ne kemi pranuar edhe prej mësuesve një rezume të përgjithshme për secilin fëmijë me fotografi, cilat mësuesit i bëjnë vazhdimisht për çdo vit. Njihemi me fëmijët, i shohim edhe përmes fotografisë për me i mbajt më lehtë mend. Edhe kemi nga një karakteristikë për secilin fëmijë se si duhet i qasemi apo si duhet miremi me atë special. Kjo e lehtëson të dyja palëve më shumë punën. Patjetër. Trëndelin, te kjo pjesa e detyrave, shumë më pëlqej edhe mësuesja kur tha që nuk e preferoj me ngarku shumë, se sinqerisht e meritojnë të paktën të pushojnë të qetë. Po nga ana e psikologëve duhet të jenë her pas here gjatë pushimeve të angazhuar me diçka apo jo?
në qofse e krahasojmë me sistemin e arsimit që kemi këtu dhe që është në përvendet e tjera, për ndryshe preferohet, është më e preferueshme mos me qenë të angazhuar. Sidomos kur është procesi, do me thonë, gjatë vitit, fëmijët mas dite, mas shkollës edhe vikendeve, preferohet mos me qenë të angazhuar. Për sa i përket pushimeve, ashtu si që tha dhe arsimtarja, është mirë për mos me u shkëput komplet, me lexu diçka dhe me po ndonjë aktivitet që është jashtë shkollor, po që pastaj e ka atë lidhshmërinë e vet me lëndët e shkollës. Përndryshe edhe unë mendoj që më e preferueshme është mos me qenë të angazhuar, sidomos vikendeve. Edhe në shkollën ku punoj, shpesh kur bisedoj me mësueset e shoh që ka plot prej mësuesve që kanë filluar vikendeve ose mos më angazhu fare ose me një diçka shumë të vogël, vetëm sa fëmia më majt mend që të hanën prap ka më kthy në shkollë. Se gjithmonë këto veprimet e kanë edhe ato anën pozitive edhe ato anën jo pozitive, më varet prej natyrës fëmijës, më varet prej dinamikës që ajo ka në familje, më varet prej sa i përjeton ai gjanat, po mësuesja mrin mas një kohe me i njoft fëmijët, sikur që e tha arsimtarja, edhe mrin për secilin me pas nga një mendim aq të plotësuar sa me ditë a mundet ai me përballu, po në shkollat e tona kjo është për momentin vështirë e realizueshme, për mos me thonë e pamundur, nuk mundet mësuesja me thonë ati ti ke detyra, ati s'ki për shkak të numrit të madh të angazhimeve. Kështu që varësisht çu shef disponimin në klasë dhe të fëmijës, po mendoj që kryesisht nuk është mirë me qenë të angazhuar vikendeve dhe gjatë pushimeve. A duhet përdorim ndonjë metodë si prind në shtëpi që në mënyrë që mja u bë më të lehtë rikthimin, edhe mos më përjetu shtatorin si diçka ndoshta kemi me mujta, kanë me qenë detyrat e vështira, o kjo, kemi diqën pyetje që i kanë të mirë. Që familja, të ishta me cekë dhe më herët, është faktor që ndikon, e ka rëndësinë e vetë në tek fëmijët për mi bua ata ma letë mi përjetu gjitha këto edhe me kuptu sa është e rëndësishme shkolla dhe sa është e rëndësishëm rrethi me cilte e kalon kohën, fëmijët aty zhvillohen, aty i kuptojnë aftësitë e veta, aty krijojnë identitetin e vet, aty e kuptojnë çka ka me bën të ardhmen, ka me qenë mjek, ka me qenë mësuese, du me qenë polic apo futbollist, do me thonë të gjitha këto cilësit ne i zhvillojmë të urrit me fëmijët e tjerë. Bisedat, unë mendoj që ne prind duhemi me bisedu shumë me fëmijët gjatë tan kohës, jo në mënyrën, ulemi bashkë dhe çka të pëlqen ty me bua, edhe që mas një javë kemi shku në shkollë. Rrethonat në familje gjatë kohës, kur e kalojmë ne me fëmijë në shtëpi, na e mundsojnë që është në mënyrë spontane me bisedu me fëmijën, me kuptu që vetaj kur e mundon diçka edhe pa e pyetit thot që nuk e di kemi me shku në shkollë që tash bendi vetën që shto se që ashtu. Do me thonë ti kur e vren ku e ka që atë zbrastin, ma që aty mundemi pastaj me dhonë atë maksimumin si prind që me pas fëmijët më të lehtë. Gjithsesi, po du më kthy nashta prej profesionit ajo pjesa që kretë më varet, qofse fëmija është tip melankolik, që i përjeton ma shumë gjanat, që i përjeton ndryshimet në mënyrë pak më të vështirë, që i përjeton ose me stres, ose me tërheqje, mbyllje në vete, ose me prap kam i përjetu. Po kjo zdo thot që na duhet munuale dhe mos me punu, se kemi mja lehtësu pak. Po do me thonë varet edhe çfarë fëmijë kemi. Po, varet prej karakterit të. Prandaj gjithmonë ka ekzistu ky trekan që është mësuesja, është prindi, edhe është shkolla. Po. Do me thonë, na duhemi me qenë të sinqert me mësuesin, me tregu gjithçka që dim për fëmijën tonë, që ajo masane me pas ma të lehtë mu qas me ato, e në krejt këto, fëmija e përjeton ma lehtë masane fillimin edhe rikthimin edhe këtë gjithë gjë duket me lehtë. Përveç kësaj që tha Rëndelina, po supozoj që është pak më vështirë munden me pas mësimdhënësit e ciklit tull, sepse duhet edhe emocionalisht me u marrë më shumë me ta. Çfarë metoda përdorti, sidomos këtë javën e parë, kur filloni shkollën, që ata... Më pari, për prindrit duhet ta marrin si normale nëse ankohen fëmijët e tyre. Dhe duhet bashkë ndjenjë me fëmijët që ti thonë që kjo është normale dhe ju ndodh të gjithëve pothuajse. Edhe është veç një fazë kaluse. Edhe fëmijët pastaj e përjetojnë ma lehtë kur prindi bashkë ndjen me të. Po edhe mësimdhënësi duhet bashkë ndjen me fëmijët. Në shpesh ankohen më barku apo diçka, po diçka e tillë ata e shprehin me këto simptoma. Me këto simptoma atë stresin e tyre, po ne mundohemi që të bëjmë diçka më atraktive
që me u lehtësu pak fëmijëve. Për shembull, për gjithë ata dhe mësimdhënësit që po na ndjekin, pse jo, sepse gjithmonë sa e ndëgjojmë praktika prej të tjerëve është mirë të marrim edhe shembuj të mirë. Në javën e parë praktikoni të bëni detyra, bëni aktivitetet lira, deri në adaptim? Më shumë aktivitete, më shumë diskutime, detyra fare, të shtëpisë, sidomos jo. Në shkollën tonë përgjithësi jo vetëm në fillim të vitit, po gjatë tërë vitit, vetëm 2 herë në javë japim detyra shtëpie, i kemi të caktuar atë ditët të martën dhe të ejtën, e kemi pas më të arsyeshme. Kemi vendosur në këshillin drejtues të shkollës, edhe janë pajtuar të gjithë edhe prindërit e kanë marrë me lehtësi, edhe fëmijët, edhe ata e dinë shumë mirë, e dinë që vetëm të martën dhe të ejtën kanë, ndërsa ditë tjera janë të lirë. Si praktik që ke vrit, është funksionu? Për vetëm duket që është shumë mirë, sepse fëmiu e përjeton shumë rënd edhe shumë stresuse detyrat. Thjesht fëmijët nuk i duan detyra. Sigurisht e kanë arritje në njëjtë si ata fëmijë që kanë shumë detyra. Veç ma qetë. Po, ma qetë, se qëllimi, unë mendoj që fëmijët duhet jenë të lumtur. Kur janë të lumtur, ata munden me arrit. I kanë edhe koncentrimin më të mirë kur janë të lumtur. Kjo është më e mirë. Agnesa na sjell gjithmonë një material që... Atër po flasim për këtë shkëputjen verore që bëhet, e unë zakonisht i sjellim materialit prej botës, edhe atje është kriju një farë trendit që zhvillojnë kampe të ndryshme. Mirë po ajo që është e veçantë është që secili fëmijë ndoshta nuk e arrin suksesin 100% në gjitha lëndët, sepse jo gjithë mundën me qenë në matematikë mirë, në gjuhë shqipe apo në gjitha lëndët, kështu që në vendet më të zhvilluara, në këto kampe kryesisht fuqizohen këto pjesë apo këto lëndë që ngecin më shumë fëmijët. Edhe kjo ka rezultuar me shumë sukses sepse në vitin e ardhshëm ata janë ndihë shumë më mirë edhe më të fuqizuar pikërisht në ato lëndë. Se si zhvillohen këto e shohim. Në fshat, nga gjyshërit, në kamp veror apo gjithë dita në shtëpi. Këto janë mënyrat se si fëmijët do t'i kalojnë pushimet verore. This seemed to be what camp should be. Kampet verore janë aktivitetet e veçanta që zhvillohen për të ofruar fëmijëve një ambient ku mund të krijojnë punime shumë ngjyrëshe, përdorin teknologjinë, krijojnë lojra, të praktikojnë gjuhën dhe të shoqërohen me moshatarët e tyre. Aktivitetet e dizajnuara në kampe verore u japin fëmijëve eksperienca të paharrueshme për gjatë shumë javëve që do të organizohen. Sipas shumë hulumtimeve, një periudhë gjatë pushimi për fëmijët nuk është në favor të tyre, sepse truri bëhet më tembel dhe më pas e kanë më të vështirë mësimdhënien për vitin e ardhshëm të shkollës. E për këtë arsye në shumë vende të botës tashmë është traditë që fëmijët edhe verën ta kalojnë me aktivitete. Sigurisht që ata kanë nevojë për pak relaks. Është vera dhe kush nuk e do kënaqësi në këtë stin. Mirë po krahas tyre, fëmijët të cilët kanë problem me ndonjë lëndë të caktuar, shumë shkolla organizojnë klasa për t'u përmirësuar njohuritë në ato fusha. Punohet në atë mënyrë që fëmijët ta kenë më të lehtë qasjen tek informatat e caktuara. Deri tani në shumë shkolla në botë, kjo është mënyra me rezultatet më pozitive.
Pas materialit të Agnesis jemi këthy në studio para se të vazhdojmë bisedën për cilën jemi duke folur për rikthimin pas pushimeve dhe vështirësitë në mësim nxënje tek fëmijët të cilët kthehen në shkollë pas një pushimi të gjatë, të cilën e shijojnë dhe duhet i kthehen pra bankave, librave dhe obligimeve shkollore. Por paraprakisht dua të falenderoj sponsorin Flogeril Urto, është një krem i dobishëm për hematoma dhe edema, i cili shërben sidomos kur kemi dhëmbje dhe shëmbje në organizmin tonë, është i përshtatshëm në çdo person, tek fëmijët, tek të rriturit dhe tek të moshuarit. Një prodhim italian i cili ndihmon në qetësimin e menjëhershëm dhe lufton dhimbjet dhe inflamacionet. Gjendet në çdo barnatore, por kujdes, kur të hapni qëndron vetëm 6 muaj pas hapjes. Flogeril Urto mund ta gjeni në barnatoret tona kudo. Po vazhdojmë bisedën në studio për veç sponsorit tonë. Është një pjesë shumë e rëndësishme që unë e kom cekë edhe në emisionet të kaluara, pritshmëritë e prindërve, nga njëherë dinti te kalojnë ata kufit të vetë dhe të krijojnë atë presionin tek fëmijët që ata pastaj s'din me menaxhu. Për shembull, shumë prind presin që fëmijët e tyre në çdo lanë të jenë suksesshëm, sidomos në pjesën kur kanë shumë lanë. Edhe ato pritshmëri pastaj ju bojnë presion ndoshta fëmijëve. Ndikon kjo, a e keni këtë bisedë dhe këtë konsulta me prind, sepse jo çdo fëmijë mundet me qenë i mirë, siç e tha Agnesa, matematik, muzik, gjuhë shqipe e tjera lëndë. Për këtë arsye, kurrikula të obligon me punu me mësimin diferencuar. Ne në shkollën tonë punojmë ka disa vite, shkolla funksionon që 6 vite, ndërkaq ne vazhdimisht e kemi aplikuar mësimin e diferencuar për nxënësit, madje edhe testet përplohen në bazë të performancës së nxënësve për t'ju ndihmuar atyre. Në shkollë ne i kemi klubet e nxënësve, klubi artistëve, klubi i gjelbër, klubi fizicianëve, klubi muzicianëve, kështu me radhë, të cilat në mësimin ekstrakurikular dhe në mësimin shtus plotësues ne vazhdimisht i aplikojmë dhe i ndajmë fëmijët. Fëmijët mundohemi me orientu qysh në këtë moshë për arsye sepse nëse ne nuk i ndihmojmë atëherë prindit natyrisht që ka me pas më të vështirë, bisedat me prindërit, takimet individuale, këto të gjitha janë pjesë cilat fëmijën e ndihmojnë me orientu në karrierë. Ndërsa te cikli yt, sidomos prindërit në klasën e parë, gjithmonë i kanë pritshmëritë. Edhe ne përballemi shpesh me këto sfida, po bashkëpunimi me prindërit do të më qenë shumë i ngushtë edhe me tregu që jo të gjithë fëmijët mund të jenë të suksesshëm në secilin land. Ose jo të gjithë mund të arrijnë me njëherë ato që ajo pritni. Po, kështu që ne vazhdimisht flasim me prindërit dhe i këshillojmë ata që duhet të pajtojnë me ato që nëse nxënësit kanë vështirësi në ndonjë lëndë. Dhe për këtë organizojmë edhe mësimin plotësues edhe shtues për ata që janë më talent, për mi zhvillu në ndonjë lëndë të caktuar, do me thënë i orientojmë më shumë. Kështu që kjo na ndihmon që fëmijët me arrit normal gjithmonë me bashkëpunim me prindërit. Po, kam dëgjuar shumë prind që thonë nuk po shkon shumë mirë matematika, jam duke e dërguar në një kurs. A preferoni ju si mësuese që fëmia gjatë procesit mësimor të ndjekë edhe një kurs paralel me shkollën? Unë nuk do ta preferoja, nëse nxënësit kanë vështirësi në ndonjë lëndë caktuar, unë mendoj që prindërit, sidomos për nivelin fillor, mund të punojnë, angazhohen pakës më shumë, po edhe ne që i organizojmë mësimin plotësues. Po nëse prindërit tashmë në ditët e sotme po janë më të zënë dhe s'po mund të merren shumë me fëmijët, ndoshta ka raste edhe që i angazhojnë në kurse. Trëndelin, a preferohen paralel gjatë kohës kur janë në shkolla të ndjekin një kurs në Londën që nuk shkon mirë? Varësisht prej kërkesave që i ka Londa, përndryshe deshta ma unë ndërlidhë dhe me arsimtaren më herët. Është teoria një psikologu të njoftur Garner që thëtë që njerëzit i kanë 7 lloje të inteligjencave. Edhe asnjëri prej njerëzve, përveç talentët, që janë të rrallë, nuk i ka të zhvilluara që të 7. Ato janë inteligjenca hapësinore, vizuele, matematikore, gjuhësore. S'do të thëtë që fëmija me i pas që të gjitha. Po, kretë kjo ka të bëjmë ato që ti tha më herët që ne si prind kemi pritshmëri shumë të mëdha. Kjo është ajo. Edhe ekziston një teori tjetër e psikologut Adler që e thotë që në varësisht se cili fëmijë me radhë vjen familje,
ashtu i përjeton ndryshimet edhe gjonat. Për shembull, fëmia i parë në familje e ka ndjenjen e përgjegjësisë më të madhe. Në ndërkohë që i dyti merr iniciativa, unë jam i dyti, merr iniciativa shumë pak për arsye që gjithmonë ka pas udhërrëfys të parin. Do me thonë, krejt këto janë elemente shumë të vogla që na ndoshta ndonjëherë as nuk ju japim rëndësia sa duhet, po që ndikojnë në atë se qysh fëmia ka me fillu klasën e parë. Fëmijët që fillojnë po flas për klasën e parë se shumë aktuale, sidomos shkollën ku unë jam, këtë javë krejt çka kemi bë ka qenë me mbështet. Jo veç fëmijët, po dhe prind bashkë me fëmijët të fëmijëve që po fillojnë klasën e parë, sidomos ata që janë të parë. Do me thonë, prind kanë pritshmëri të mëdha. Ka prind që kur vinë me prunë shkollë janë me idenë që kjo është shumë i mirë në shtëpi. Në shtëpi është shumë i zoti, kreti bën vetë, merr iniciativa vetë, i mban përgjegjësitë e veta, e rregullon vetë dhomën, e han ushqimin vetë. Po kur ka ardhur në shkollë, e pata për shembull në rast, aq shumë ishin habit prind pse ka quajt fëmia, saqë ajo nana ishte halama e stresume se vetë fëmia. Edhe ja ka përcjell edhe fëmijës normal atë ndjenje. Po që ata kanë prit ai me qenë aq i mirë sa është në shtëpi. Me i kry obligimet edhe përgjegjësitë sikur që i kryen ato në shtëpi, po që ati nuk i kanë pritshmërive prindve është ajo ndjenja përgjegjësisë që dikush pret për me unë me bë më të mirën, çka nëse s'ka me mujt, krejt kjo është në pavedije normal, po që krejt kjo ndikon te mënyra që fëmijët kanë me përjetu. Sidomos unë e kam fjalën më shumë për klasat e para, po them ndoshta pse për momentin me këtë çështje jemi më shumë të marrë në shkollë. Krejt këto janë faktore dhe elemente që ndikojnë edhe që na ndihmojnë masanej në situatat kur vështirësohet, situata na ndihmojnë neve me gjetë një zgjidhje më të mirë për fëmin, po edhe për prindin normal. Po, te kjo pjesa e pritshmërive, po duhet edhe pak një pjesë klasa e parë. Normalisht, përveç adaptimit me klasën, me mësuesen, me shokët, shoqet edhe me krejt sistemin e obligimeve shkollore që i kanë, sa duhet ose sa duhet të kemi një kohë të përshtatshme që mos me ndiku si presion të fëmijat punën e detyrave. E tha shumë mirë mësuesja edhe që unë po mendoj që ishte dashur krejt shkollat me praktiku mos me pas çdo ditë javës detyra, në mënyrë që fëmia fillimisht me ditë që është një ditë e detyrave të shtëpisë, e dyta me ditë që ajo duhet kryhet sepse nesër e ka të lirë, ka si shpërblim të nesërmen. Po sa mos më u bë presion prapë se prapë. Pyetje e vështirë edhe ti me gjon për me thonë një përgjigje. Korniza e re kurrikulare i ka do me thonë disa ndryshime. Është ajo që ti e the që fëmijët me pasat përgjegjësinë që unë e kam që detyrë. Njëri prej rezultateve në kornizë thotë që shkolla e ka për obligim me bë fëmin individ të përgjegjshëm edhe të ndërgjegjshëm. Do me thonë, krejt këto bohen, po nuk janë gjana që bohen për një vetë. Krejt këto, prandaj, po kthena prapë te kurrikula, i ka ato aktivitetet jashtë-shkollore që i ndihmojnë fëmijës me pas vetëm ndjenjen e përgjegjësisë, se unë s'kam me marrë notë, kam me bë çet aktivitet pse duhet, pse unë mësuesja ma qet një plus aty te rubrika që ndikon masani në vlerësim, është edhe kjo ndjenja e përgjegjësisë. Po e ka kurrikula do me thonë edhe bashkëpunimin mes fushave që arsimtarëve ju ndihmojnë me ditë ku në cilën pjesë fëmia është. Në klasën e parë, zakonisht unë sa shoh mësueset 3 muajt e parë, jo te krejt fëmijët, po të ata që kanë ma shumë nevojë, preferohet ma shumë aktivitet, jo shumë në temë. Në fakt tash në temë veç ka fillu vlerësimi, do me thonë nuk ka fjalë për shkrim të mësuesës që e vlerëson nxënësin, ama jo 5 që si atëherë që kur e kemi marrë 2, 5, 3 fletore në cikël tëll, do me thonë këto gjana kanë fillu me ndryshu. Për shembull, unë e marr mend vetën kur kemi qenë në shkollë, mësueset edhe orën e edukatës fizike tonën e kanë shndruar në matematik për arsye që kanë dashur që na me qenë më të fortë matematikë dhe na kanë marrë edukatën fizike, ose karashis kemi pas sallë, kemi marrë gjuhë shqipe. Këto kanë fillu me kohën me u zhdukë dhe mendoj që ka me ndryshu normal, por që për krejt këto duhet kogja shumë kohë edhe kushte pak më të mira, se mos kthehemi tash te kushtet e shkollës, por që krejt janë faktorë që ndikojnë. Jemi në fund të emisionit, po du më ndalë të kjo pjesa, jo të gjithë fëmijët janë të njëjtë, edhe dikush ka nevojë për diçka më shumë, e dikush për diçka tjetër. Të kjo pjesa si arrini që të mirësh, të zëmë me një grup që matematik janë më dobët, ata të ndihmosh më shumë, përdërisa ata që janë shumë të mirë, mos me i pas detyrat të njëjta me këta, ose si? Po, ka nxënës të cilët
kryejnë detyrat shumë shpejt dhe ka nevojë të angazhohen më shumë, ndërsa ka të tjerë cilët duhet të afrohen më tepër edhe t'ju ndihmoj. Po nxënësit ndonjëherë edhe në mes vete punojnë në qift, mësojnë edhe prej njëri tjetrit, po normal edhe prej mësueses. Po kjo është më mirë. Zakonisht kështu i organizoj, mundohemi që mi arrit rezultatet cilat i planifikojmë. Punën grupore me siguri e praktikoni edhe tek gjeneratat e rritura? Patjetër, tek fëmijët nga cikli i mesëmijolët, ne në farë mënyre ata fitojnë vetbesim kur janë në grup. Është më e rëndësishme punu në grup. Këndimi natyrisht mundet me qenë individual, mundet me qenë në qift, mundet me qenë në grup, mundet me qenë në tër klasa. Mirë po grupi mendoj që është më e rëndësishmja sepse ata fitojnë njerë një vetbesim, pas ta i shkojmë duke e bëndarjen. Dhe ata gjithsesi kur e marrin vetën pas grupit dhe munden me kalu tek ajo pjesa individuale. Janë më të rritur, është pak më e lehtë, është në fakt shumë e lehtë me punu me ata, mirë po ata dojnë edhe punë individuale në instrumente muzikore, ne kemi shkollën me kabinete specifike, sistemi tek ne është lëvezës, është sistemi kabinetik, nxënësit lëvizin vazhdimisht pas çdo ore mësimore, është kabineti fizikës, kabineti matematikës, i kimis, i arteve, edukatës muzikore, i artit figurative dhe nxënësit në çdo kabinet që shkojnë i kanë mjetet konkretizuese. Puna bëhet përmes metodës learning by doing, cilin ata më shumë punojnë se sa që flasin dhe shkruajnë apo cila do formë qoftë. Ata punën e bëjnë vazhdimisht, natyrisht çdo gjë që mësohet dhe praktikohet është më e lehtë. Kështu që shkolla jonë ka 5 vite rresht që punon me metodën learning by doing, metodë e cila është marrë nga Finlanda, nga një shkollë me cilën ne jemi dhe të binjakzuar. Kështu këto janë disa metodat cilat ata i bëjnë me undi të lirë, me punu individual, edhe në qoftë individual, qoftë në qifte, çfarë do forme. Edhe që kanë treguar rezultate të mira deri më tash. Shumë e natyrshme. Këta e ka dëshmu jo vetëm sot në emision, po në vazhdimsi projektet edhe për çdo prezantim i fëmijëve, siç ka qenë edhe së fund me një nxënës Leon Belegu në Angli, i cili ka arritur rezultate të mira, një nxënës i shkollës juaj. Kështu që kjo është vazhdimisht ndodh. Faleminderit shumë për kohën, unë e kisha dashur të rëndelin shumë shkurt, jo për mësimdhënësit, as për fëmijët, po për prindrit e cilët pak mendoj që ata janë iniciuesi kryesor i stresit edhe tek të fëmijët edhe tek mësimdhënësit, sepse ata ndihen vetë në presion të rikthimit, se si ka me përjetu fëmija dhe transmetojnë. E thamë edhe më herë gjatë emisionit me bisedu, me bo bisedën në mënyrë spontane. Me u qetësu mas pari prindërve. Patjetër. Edhe me kalu ma shumë kohë. Bashkë të bo plane, qysh kemi me fillu, sa përveç vështirësive, sa dhe të mira ka me pas atje, ti kemi taku shokët e tu, kemi bo shokët dhe shoqet të reja, pa tjetër edhe këto shpërblimet masane mas shkollës na kena me dalë me shëtit, pa tjetër edhe vikendin e kemi edhe kemi mundu me bo pushim, derisa të fillan në mënyrë graduale, sistematike. Kjo, shumë mirë. Faleminderit shumë të Rëndelina, faleminderit edhe juve shumë për gjithë kohën që ndatë me neve dhe këshillat që na datë. Faleminderit edhe juve me që ju vazhdoni që ndroni me Klan Kosovën. Emisioni Familja Ime si çdo të shtunë dhe të diel transmetohet në termine të rregullta në orën 10:50 dhe 10, por gjithashtu mund të na gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube Klan Kosova Official dhe në Facebook Familja Ime Klan Kosova. Mirëmbëjtje.